Përshëndetje o xhënderuar, e kam njoftu një djalë, ai është dervish. A kam të ndaluar më martu me ta? Ik pi aty sikur që ishi ik pilon. Dervishi ta bën i rich. Martohesh me dervish ku të lindën i rich. Ik pi aty, s'lejohet. Ata janë mushrika, ata janë dalë me fe.